Djali tha, vëllai, tha, bab, tha, na kanë rrejt. Thash, jo bre, se kom hup, tha, vedin, tha, një 5 minuta, tha, s'kom ditë sen. Kur i kanë mshu këta, shpulla sene, i ka dalë gjoka, me i ka sheja që shihen aty, kështu që du drejtësi, kur gjë nuk do që të sen. Shënjestër.net. Dje ka ndodhur një rast te na në Biliq, vëllai jem, djali edhe djali i mixhës tem me kerrin kon tu thun, edhe i ka nal policia. Ora kon 11 e natës. E ka nal vëllain policia, po vëllau shofer, edhe u kon i lidht në rregull, po këta tjerë pasagjerët nuk i kon të lidht. Edhe një djali i mixhës është 18 vjet, djali është 20 vjeçar. Edhe i kanë thonë këta tri, këta mos na dëna, tha do të më bë kanë gjë, tha mos na dëna, tha, të japëm tha naj pare. Ai polici i provokoi, tha, e sa se si tha ju që keni tha pare që paguni, e din. Edhe ka shku policia tjerë për mi dënu, edhe këta dy të trit dolën mas tij kanë dalë edhe pa sherr ky djali i mixhës tha hon tha 100 euro tha, këta mi tha 50 se çta i kam krejt, e din. Edhe ka fotografu edhe i ka ka pare, e din, edhe i kanë marrë dy, i kanë marrë i kanë lidh durt djalit edhe djalit mixhës i kanë shtin kerr, edhe kanë lajmëruar kemi dyshim të sminehën se jam po kallzojnë. E kemi dyshim dy tha për korrupsion e sentek i kanë marrë i kanë çuar stacion të policisë. Tha në derën e parë që i kanë shti dy ta, kanë i shkelëm, ja kanë dhënë, i kanë shti mrena. Pej satit 11 deri kanë 12 në Biliq. Në stacion, po. Edhe i kanë mshu ka pak kështu, të unë shkova me kërku fëmijën. Tha jo, tha, me prita prokurori, tha. Ko tha pak punë, se atë po tjetër mos prit të dera. Okej, tani shi prita një orë, 2 orë, 3 orë, prej 11 tek terna në 4 të mëngjesit. 4 të mëngjesit ka dalë edhe kanë thirrë një advokat, e kanë thirrë prej Fushë Kosovës. Edhe advokat ka tha, nuk ka tha diçka tha serioze, se në tek tha po më thirrën, tha mu, tha bisedojmë. Pa i pash fëmijën i pash jo mirë, edhe djali tha vëllai, tha bab, tha na kanë rrejt. Thash, jo bre, tha po na kanë rrejt, djali mi të edhe me folë se ju ka kuqit kjo kështu a din. Tha miqtë jam tha i koqit ta keta, se e kum hup tha vedin tha një 5 minuta tha unë s'kum ditë sen. Po pse bre miq ju kanë rrejt sen te këta, vallai tha miqtë na kanë rrejt, pse tha kena dosh me dhon pare sen tek, edhe plus kanë fy pak me fjalë. Djali që s'më shpjegon, djali është më i fuqishëm që si ju thash edhe juve, edhe i nike tha bërtimin e djalit të bërtit, edhe the ke humër të keni frikën Allah të shka të bëni tani me myt. Ka thonë pshele gojën edhe këtij do shpulla do grushta na për trup. Po djali më i fuqishëm ka më i përballu, na më i vërtet ke djali. E kështu që vëlla du drejtësi. Mas pari i kanë dënu ka 150 euro me një gjobë, ja kanë bërë me gjykat, këtë në rregull është. Edhe një nuk është në rregull, që ato 100 euro e ka marrë djali, pa sherr, bemi pare tha. Tha ja, tha ti dush me në shku, tha që i ke marrë, tha në tha parë, tha, ti ke dush me dhonë, tha 50, tha tash kena me të marrë, tha 100. Edhe bona, tha fole, tha për këtë punë, tha atëherë, tha, kur gjë s'ta kena bërë, që kena me ta bërë. Edhe advokati kur tha mos gabo, tha me fol, tha sen. Si kanë dalë fëmijë, si më thanë fëmijë në kerr, si më thanë ashtu, edhe unë i shqetësuan, edhe djali që më tha që kanë rronë drejtën në Prishtinë, këtu te policia, edhe tash dorën në zemër, këta policia këto na kanë pritë shumë mirë, në 4 të mëngjesit, edhe ka dalë një tager këtu, tha çka ka ndodhur pi kallzojm kështu sikur juve që thash, tha ndëgjoni tha, na jem tha policë, tha, na tha s'mujmë pa ditë policinë, do të na kem ta dikon përmi neve tha, mundi me shku tha në Hajvali, tha i kem tha inspektoriatin e policisë, tha, shkoni tha atje ta bani tha një ankesë. Po tha nëse rinë tha këta fëmija vetin tha keq tha pisha tha qysh janë tha, mundi tha me shku tha në emergjencë tha shkoni tha bani një kontroll mas pari tha, tani tha shkoni atje. Ne kam dhënë numrin e telefonit inspektoriatit, edhe na pritën mirë, s'ju erdh mirë kjo punë, po mu është të më është të më brengosen, për dënim nuk ka kur far problemi, 501.000, është ligj, kem shtet, elhamdulillah. Por është në pyetje pse me rraf, a kupton, tri janë ata, se se bënë unë një gjë që kam 443. Prej policisë kemi shku drejt në emergjencë, në emergjencë i kanë bërë fëmijëve kontrolle, kam raportin e policisë krejt, ju kanë bërë incizime të krejt se kanë shkruar mos kanë diçka të dëmtuar mrena në kry, se për jashtë na veç u pa pak që kishin do sheje dhe sene. E kanë pas fëmijën të traumatizuar në kon dytë, se s'na ka ndodhur kurrë, se s'dishin te shtëpia çka ka bëhet, hajde çta hajde çta. Kur kemi shku atje, kanë bërë incizime, veç u bë ora 7 e mëngjesit, për 7 mëngjesit kemi shku në Hajvali. Kur shkum në Hajvali, sa do është ditë e shtune, edhe nuk punojnë, i kum thirrë në telefon policinë, tha lena tha këtë punë tha për në tanën, hajde më tha në tanën, merrni dokumentacion që keni me veta, as nuk kam nijet për shembull me dënu, po veç du me qitë drejtësi në shesh, pse me mi rrof fëmijën Allah. Të ftyrës, pjesë se djali është djali mixhës, Ky punon si saldus, edhe ai u vra para 3 ditëve me mu u vra. Pudev kemi punu, unë u vra këtu, i ka dalë gjoka, me i ka sheja që shihen aty. Po okej, nuk ka problem, ama kësaj fytyrës ka pasur të mshune, i ke fotografit, nuk koni mshune, në gjyks nuk koni mshune, alo i dhamin këtu që ta që ka ra me fletë, shka se kum pas me shku në polici, du me qitë drejtësinë në shesh, kurgjë tjetër. Shënjestër pikë net.